tani është koha të ndalemi tek një intervistë tjetër, do ndalemi tek më të rejat nga sporti, si çdo javë tjetër bashkë me ne është Endrit Jashari, kolegu i nga Desku i Sportit në Express. Mirëmëngjes, Endrit. Mirëmëngjes, Jos, për ty dhe për gjithë shikuesit e emisionit hashtag Gjesi dhe të shtatit për gjithësi. Që shje, fillimisht? Mirë, faleminderit. A ke pushu? Po, po, mirë. A pritove më zgju se jo. Përdi që i agjërushëm? Jo, jo. E nështë ta pak ma problem? Pak ma problem, shko ku i dje, jëmë kom pas ditën pun, po përgjithsi shumë. Ja, ke arrit. Po. Ok, edhe gjumë është një pjesë të nënsyshme e jetës, që ka një janë pritoj me lojmë, po obligimet. Si do mos për mu, në... Gjumash. Ok, Endrit, pëndualim më trejat tek sporti i pam në balin në gazetës Express, po atë një shumë lojme, sa i përket sportit vendor, po. E po ashtu po atë edhe të rejat tek sporti në ndërkomtarit, për ndërshta fillim e shpishim dojnë të komtarja e Kosovës. Po, komtarja e Kosovës e ka njës ciklin kualifikues për kampionatin evropian të vitit të arshëm që mbohat në Gjermani, por e ka njësur në mënyrë jo të mirë. Faktikisht nga dy ndeshjet e muajit mars, ne pritëm që t'i merrnim, sipas kalkulimeve tona, pritëm t'i kishim të paktën 4 pikë, megjithatë Kosova e mbylli muajin mars me vetëm 2 pikë të fituara. Në ndeshjen e parë më 25 mars në Izrael, në Tel Aviv, Kosova u ndal baraz 1-1 ndaj Izraelit, edhe pse ishte duke avancuar. Me gjithatë, kjo një pik e marrë në Izrael u konsiderua një fillim imbar i këti rrugtimi, pasi që Izraeli konsiderohet një favorit për ta kaluar grupe dhe për të kualifikuar tutja dhe kundështar direkt i Kosovës për vendin e dytë. Me gjithatë, në ndeshin e dytë, Kosova u qas me idein vetën fitore dhe asgjë tjetër, me gjithatë në një stadion, në Fadil Vokri, në një stadion të mbushur plot me temperatura minus dhe me rrëth 13.000 shikues në një ndeshje kundër Andorës, Kosova dështoj duke barazuar 1-1. Edon Zhegrova realizoi golin në pjesën e dytë nga asisti i Milot Rashicës. Vlen të theksohet se Andora është konsideruar outsider i grupit I ku bën pjesë edhe Kosova, dhe fitoria ndaj tyre nuk është vënë fare në diskutim, megjithatë kjo doli për te pritshmërive. Pas dy ndeshjeve, Zvicra tani prin në grupin I bashkë me Rumaninë me nga 6 pikë, Kosova është e treta me 2 pikë, Andora, Izraeli janë në renditje me në vendin 4 dhe 5 me nga 1 pikë dhe Bielorusia është pa pikë pas dy xhirove. Vlen të theksohet gjithashtu se të ftuar në këtë grumbullim në këto dy ndeshje ishin gjithsej 25 lojtarë. Prej tyre 9 nuk e zhvilluan as edhe 1 minut, pra ishin lojtarë të pashfrytzuar nga trajneri Alan Gjires, Samir Ujkani, Visar Bekaj, Fidan Aliti, Amar Gërgjaliu, Blendi Idrizi, Florian Loshaj, Elbasan Rashani, Arnor Muja dhe Albion Rahmani nuk ishin minuta fare në këto dy ndeshje, madje Albion Rahmani dhe Amar Gërgjaliu nuk ishin fare pjesë as e bankës rezervë në të dy ndeshjet. Po, ku jemi tek trajneri i kombëtarës Kosovare, ka edhe disa pak knajtësi. Po, Alan Gjires është caktuar si trajner i kombëtarës së Kosovës në fund të shkurtit të vitit të kaluar. Megjithatë, ecuria e tij nuk ishte ajo çfarë prisnin të gjithë tifozët. Pas 12 ndeshjeve, statistikat e tij pas 12 ndeshjeve në miqësore dhe ndeshje kompetitive, ka 4 fitore, 3 humbje dhe 5 barazime. Edhe pas ndeshjes, vetë Alan Gjires u pyet nga gazetarët në lidhje me se a e mendon dorëheqjen pas këtyre rezultateve, a i tha se do të vazhdoj të punoj këtu dhe ajo, nuk i intereson ajo se çfarë i kënaq tifozët si vendim. Okej, po flasim për tifozët e kombëtarës, për dardanët, apo tifozën përgjithsi ndoshta? Për tifozën përgjithsi, për futbolldashtit, okay. Për futbolldashtit në Kosovë. Okej, okay. Kështu që komenteve skip, ja pas ka mo. Po. Edhe vazhdojmë e punën. Okej, okay, pëndalemi edhe tek Shqipëria. Po. Edhe ndeshja që ka pas pun me rëqipja e saj komtarës shqiptane. Gjithashtu e ka nisur ciklin kualifikuas për kampionatin evropian. Shqipëria synon të kualifikuat për herë të dytë në një kampionat evropian. Megjithatë, në ndeshjen e vetme të zhvilluar në muajin mars, Shqipëria pësoj humbje 1-0 nga Polonia. Në ndeshje kjo e zhvilluar në Varshov.
edhe pse humbi, Shqipëria pati një paraqitje kogja të mirë, madje pati mundësi edhe të barazonte rezultatin nëse Myrto Ozuni do të ishte më i sakt në minutët e fundit të ndeshjes, por rezultatin 1-0 nuk është edhe aq i keq, duke marrë parasysh se Polonia është favoriti kryesor për ta kaluar grupin. Pas dy ndeshjeve të zhvilluara, Shqipëria zhvilloi vetëm një pasi që janë vetë 5 ekipe në grupin e saj. Prindë Republika Çeke me 4 pik, Polonia me 3 pik, Moldavia me 2, Ishuj Faroe me 1 dhe Shqipëria e cila nuk ka pik. Mbetet të shihet në ndeshjet e radhës, ku Shqipëria do të zhvilloj me 2 ekipet më të dopta, që konsiderohen më të dopta të grupit dhe pritet që t'i marrë pikët e plota. Okej. Okay. Regull, për ndalemi tek ndeshët cila do t'i kemi gjatë vikendit, se për dërisati po fletë e ndret, për shohim ndërko edhe lajmet kryesore tek pjesa e sportit nga Gazetën Ekspres, dhe pas ka shumë qka, ma për ndalemi tek kjo pjesa e ekipit të Manchester United, me qenë se kërim kone e vogël e kom pas e këtë pavonet, edhe për më interesoj me di se që ka ndot, se këtë bërgj. BBC raportoj para në mëngjes e lexova se borxhi i Manchester United shkon në rreth 1 miliard euro. Kjo pak prej pandemis, pak prej borxheve të cilat fatkeqësisht familja Glazers, e cila e ka në pronësi Manchester United, nuk ka arritur të menaxhoj. Mbetet të shihet nëse do të shitet ekipi Manchester United, ka pasur shumë oferta, sidomos nga sheikët për ta blerë. Të shohim se cila do të jetë zgjidhja për ta. Aktualisht, si pas asoj që kanë thënë nga klubi Manchester United, kanë thënë që situata është duke shkuar drejt për mirësimit me duke morë financa nga shqitjet e biletave e gjërat të tila. Duke uri me kanë. Po. Okej, okay, bësh presoj, se për ndryshe pas kanë bësh shumë majtë edhe të papagu me tarifat të papaguara transfereve. Ok, po ndërkohë edhe Runi kishtë deklaru diçka sa i përket Manchesterit edhe Cristiano Ronaldo-s. Ka folur, Wayne Runi është njerin nga bashkëlojtarët më të mirë ndosha që ka pasur Cristiano Ronaldo në periudhën. Nuk e di pse momentin që përmendit Manchester United vjen mendje Runi. Wayne Runi është padyshim një legjendë e klubit të Manchester United-it. Ai foli kishte folur dje rreth Manchester United, edhe rreth Cristiano Ronaldo-s dhe problemet që kishte me Manchester United-in para saj të largohej përfundimisht nga aty. Ai tha se përkundër asoj se çfarë ka ndodhur, Cristiano Ronaldo mbetet një legjendë Manchester United-it, sikur herën e parë ashtu edhe tash. Po me qenë sa aty e ka filluar edhe rrugtimin e famës. Okej, po ndalim edhe tek ndeshja e cila do zhvillohet gjatë vikendit, e që padyshim kanë me qenë shumë tasi zakonisht. Po, gjatë këtij vikendi do të rikthehet futbolli i klubeve, e gjithashtu edhe Superliga e Kosovës. Të shtunën, pra nesër, do të zhvillohen 3 duele. Dueli më i rëndësishëm dhe që spikat është ai mes Ballkanit dhe Gjilanit, i cili zhvillohet në Suharek. Po ashtu të shtunën, Llapi do të pres Malishevën dhe Prishtina do të përballet me Trepçen 89. Prishtina më në fund do të filloj të luaj ndeshjet e saj në stadiumin Fadil Vokri, pasi që deri më tani këtë sezon ndeshjet si vendas i ka zhvilluar në Lipjan në stadiumin Sami Kelmendi. Të dielën, Dugagjini do të apres Ferizajn, kurse Drita do të apres Drenicën. Të gjitha këto ndeshje nisin nga ora 15, pra ka ndryshuar orari, për shkak se edhe të ndryshimit të orës dhe është zotër dita. Vazhdojmë me Premier League. Që dhe bjena këna me lujtë ma shumë, ma pak. Kemi me lujtë njëjtë, vëshë pak ma vonë. Vazhdojmë me Premier League, ku të shtunën do të zhvillohet një super përballje. Manchester City do të apres Liverpoolin në ndeshje cila e ka vëmendjen e të gjithë futboll dashësve. Kjo ndeshje luhet kogja herët me fillim nga ora 13:30. Po ashtu të dielën ndeshja e cila spikot në Premier League është ajo mes Manchester United dhe Newcastle që luhet nga ora 17:30. Në La Liga, sot rikthehet Vedat Muriqi të luaj për Mallorcan në ndeshjen ndaj Osasunës, në ndeshjen e cila nis nga ora 21. Shpresojmë që Vedat Muriqi do ta gjej formën e tij të cilën e kishte pasur më herët dhe të rikthehet te golat pasi që te Kosova nuk është se dha edhe as shumë gavetja.
Të shtunën, Barcelona do të uthëj për të përbolur me Elçen nga ora 21, kurse të dielën Real Madridi e pret Valladolidin në ndeshjen që nis nga ora 16:15. Në Serie A, spikot dueli mjaft interesant mes kampionit në fuqi Milanit dhe kampionit në ardhje, të themi kështu, Napolit, ndeshje kjo e cila zhvillohet nga ora 20:45. Në Ligue 1 të Francës, Lille i Donjegrovës do të përbolet me Lorientin të dielën nga ora 13, kurse po ashtu të dielën Paris Saint-Germain me Messin e Mbappé do të përbolen me Lyonin në ndeshje mjaft të rëndësishme nga ora 20:45. Okay. Po ashtu edhe Bundesliga e ka duelin më të rëndësishëm të saj. Bayern Munich do të takohet me Borussia Dortmund në atë që quhet Der Klassiker në Gjermani. Kjo po ashtu është edhe ndeshja e parë e Thomas Tuchel si trajneri Bayernit dhe pikërisht në ndeshjen e parë do të përbollet kundër ish ekipit të tij Borussia Dortmundit. Okay. Aktualisht kjo ndeshje është edhe më interesante nga fakti se Dortmundi është në vendin e parë me një pikë më shumë se Bayern Munich. Okej, okay, a ki parashikime që ka me ndonë? Se tip se përndu këtë që ka me fitu Borussia Dortmundi edhe Milani të kjo bisa. Shpresoj se të fitoj Borussia Dortmundi për shkak se do të avant edhe më interesante garen për titull. Dërsa në e seria... E pasani intuit. Po, në seria Napoli veç se po thuaj se e ka siguruar ndonë se jo matematikisht titullin e kampionit në Serie A, ndërsa Milan po lufton për të futur në top 4 që siguron okay. kualifikimin në Ligën e Kampionëve. Gjithashtu, kalojmë edhe në basketbol, ku këtë fundjavë do të zhvillohet Gjiroja e radhës. Dje si Gal Prishtina arritje të triumfonte ndaj bashkimin në ndeshje të mbetur të Gjirove të kaluara, kurse këtë fundjavë do të zhvillohet ndeshjet e Trepça Vllaznimi, Bashkimi Ylli, Rahovesi Peja dhe Ponte Prizreni si Gal Prishtina. Okej, okay. Që që krejta dhullust edhe të futbolit e po ashtu edhe të basketbolit pas kanë vikend po, një vikend i gjeshur me ndeshje. Me ndeshje të shumë ta. E ndret, falim deri shumë për gjitha këto detaje, pa dyshim që për më trejat, se nga futbolit, po ashtu edhe nga basketbolit e shumë sport e tjera, shikus me ju mbetet që me hynë gazetën Express, edhe me i lezu lajme tu, edhe të kolegve tu, cilet përshrydzojmë rasim i përshëndetës, veç se janë në ndrem, edhe veç se kam fillu me postu. Lajme, shumë ta. Shihemi javën tjetër. Shihemi.